dashur koloniare dhe koloniar, të rinj, veteran, zonja të nderuarat kolonjës, faleminderit që e keni mbushur sot sheshin si asnjëherë tjetër. Jemi mbledhur sot në zgjedhje të jashtëzakonshme, të diktuara nga darja e parakoshme nga jeta e ish kryetarit të bashkisë. Dëshiroj sot të bëj një omazh për Benin, i cili përfaqësonte vlerat e kolonjës dhe e drejtoi bashkinë me vlerat tona të përbashkëta. E pra të diktuar nga kjo situatë e pazakonshme, ne jemi mbledhur sot përsëri t'i japim kolonjës një koloniar për ta drejtuar me vlerat tuaja, të mençurisë, të patriotizmit, të dashurisë për njerëzit, të profesionalizmit. Dëshiroj të falenderoj gjithë popullin e kolonjës për mikpritjen që i ka bërë kandidatit tonë të ri, kirurgu duarart Ilia Stefo. Këto janë vlerat e Partisë Socialiste, e cila është mendje hapur, është tolerante dhe vendos të bëjë atë çka është e mirë për kolonjën, për këtë tregë të jashtëzakonshme që në themel të vlerave të historisë sonë ka gdhëndur me gërma të arta emrin e saj. Dua të falenderoj Këshillin Bashkiak, të përbërë dhe nga koalicioni, i cili ka bashkëpunuar dhe ka ushtruar detyrat e vete, duke bërë edhe monitorimin e funksionit të strukturave të bashkisë, dhe sigurisht kryetari ynë i ri, Ilia Stefo, gjen një teren të përgatitur për të vazhduar projektet që u nisën para një viti në bashkinë e kolonjës. Garanci për këtë është Edi Rama, kryeministri që është sot këtu, ta mirëpresim me duar trokitje. Janë të gjithë ministrat dhe deputetët kolegë të mi, të cilëve ju uroj mirëseardhjen sot këtu. Janë ata që në një farë mënyre, direkt ose indirekt, lidhen me vlerat e kolonjës, të cilat janë vlerat tona të përbashkëta dhe janë në themel të programit Partisë Socialiste. Dua të falenderoj gratë e paepura, me gjithë problemet që kanë, mbushin jo vetëm sheshet, po me mendjen e tyre inkurajojnë të gjithë të zgjedhurit që t'i shërbejnë kolonjës, t'i shërbejnë popullit, të rinë pram atyre që ka nevoj dhe t'ja u zgjidhin problemet. Sot është një ditë e veçantë, është edhe dita e lumturimit të Nën Terezës, të cilën tashmë e kemi një shenjë të kohëve moderne. Unë besoj që Ilia Stefo, me profesionin e tij, ka ditur t'ju qëndroj pranë kolonjarve, a i këtu do t'jetë akoma më pranë dhe pavarësisht që Korça nda e soli për sëri, unë them që ne fituam edhe një mjek në spitalin e kolonjës që shpesher përballet me problematikën për katëse. Jam e bindur që kolonjarët nuk ka nevoj t'i mësojnë se në cilin drejtim votojnë dhe këmbështesin, sepse e kanë treguar jo vetëm gjatë historisë, po dhe në 25 vjetët e pluralizmit. Të gjitha spekulimet që dikush tjetër i përket të majtës, pa dyshim që ju i refuzoni dhe sigurisht do dini t'i jepni përgjigjen duke votuar masivisht për Ilia Stefon. Jam e bindur që së bashku me deputetët, me qeverin, me majorancën, të cilën e falenderoj, kemi këtu Klajdën si përfaqësuese, po dhe deputetët e qarkut që i përkasin Lëvizje Socialiste për Integrim. Në Kolonjë ky koalicion ka funksionuar dhe do të vazhdoj të funksionoj, duke ripërsëritur fushatën e mrekullueshme të para një viti, por edhe bashkë qeverisjen. Ju falenderoj të gjithve dhe do të takohemi së bashku për të bërë një fushatë sikurse ne e kemi zakon, një fushatë moderne, një fushatë të mençur, një fushatë pra njerëzve, duke zhbllokuar dhe projektet që janë në vazhdim në mënyrë që kolonjarët ta shohin të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre këtu, në këtë tregë të jashtëzakonshme, jo vetëm të zhvillimit të turizmit, por edhe të vlerave kombëtare dhe të krenarisë sonë kombëtare. Faleminderit, sukses e urime.
Atyre kam kënajsin e veçant, jam fjallë në plajtës. Përshëndetje, Kolonja. Ty u them të vërtetën, nuk e kam shumë të thjesht të mbaj një fjallë sot, edhe që ndroj këtu para jush, sepse, si që dinin e para pakohë, shumë bëm një mikë. Një njeri që realisht dha shpirtin për Kolonjën dhe për qytetarët e këtij vendi. Ishte një mik që fitoi në krye të bashkisë së Ersekës bashkë me ju. Nisi shumë projekte. Projekte që filluan investimet në fakt nga shumë donatorë tuaj. Projektin për pyllëzimin, projektin që donte ndryshonte bibliotekën dhe ta kthente në një qendër rinore. Që rinia e Kolonjës në fakt të mos largohej nga Kolonja, por të qëndronte këtu. Dhe realisht ai kishte një dashuri të jashtëzakonshme për këtë vend. Unë besoj që së bashku ne do të bëjmë realitet ëndrrën e tij, sepse vërtet ëndra e një njeriu shua, po ëndra e kolonjarëve vazhdon për një Kolonjë më të mirë dhe unë jam e bindur që këtë mund ta bëjmë bashkë vetëm me Ilia Stefan duke votuar në datë 29 orë së bashku. Koalicioni për Shqipërinë Europiane realisht ka punuar shumë dhe ka ardhur bashkë në 2013 për të kryer reforma madhore për vendin. Ne do të jemi sërish bashkë në 29 orë për të vendosur në kryet bashkisë Ersekës Ilia Stefan, një kirurg, një njeri të jashtëzakonshëm që siç kujdeset për jetën e njerëzve, siç kujdeset për të kuruar njerëzit, ashtu do të kujdeset për të kuruar Kolonjën tuaj, shumë të dashur, aty ku ju doni të jetoni dhe të ndërtoni të ardhmen e fëmijëve tuaj. Unë ju falenderoj shumë, ju uroj shumë suksese dhe i bëj thirrje gjithë Kolonjës. Vetëm me Ilia Stefan. Falenderoj shumë. Të dashur vëllezër dhe motra, ne nuk do të donim të ishim sot këtu, sepse jemi mbledhur thjesht për një arsye që nuk do të dëshironim të ndodhte. Për ata që janë rritur me Arben Malon, dhe unë i përkas njërit për tyre, sepse na lidhi Partia Socialiste, Forumi i Rinisë Socialiste, pastaj udhëtuam së bashku. Benin asë njerë se kemi ndarë nga vetja, ajsa dhe kur shkojnë lësi, ne i thoshim ti dukesh më shumë nga ana jonë se sa nga ana lësis. Por e vërteta është që sot s'kemi ardhur për të daluar gardet që në ndajnë në të majtëve. Për kundrazi, kemi ardhur për të pohuar të kundërtën, edhe sot këtu. Dhe mendoj se kemi drejtën e historizët asaj që ka ndodhur në Kolonjë, për t'i thënë edhe atyre që janë të lëkundur, se kjo shtëpi me emrin Kolonjë i takon të majtës. I ka takuar të majtës dhe do t'i takoj të majtës. Dhe kam një pyetje për ata të cilët deri më sot kanë votuar për djathën. Po mirë marmiq, nuk kishit një kandidat që ta nxirrnit në emrin tuaj? Po mirë, mamiq, a mund në bajat shpia me mjell hua? Po mirë, mamiq, a mundet që t'i kërkoni votat me të majtët? Kjo dhe shumë arsye tjera, na bëjnë ne të bindur, se duhet pohojmë veten tonë dhe historinë tonë. Pa dashur të fyë jasë këndë. Dhe e dini që unë këtu kam shumë miq dhe për disa prej tyre sot më pikon zemra. Por dua të kujtoj historinë e vjetër të Kolonjës, ku shumë burra nga familje shumë të njohura bën aktin e gabuar, atëherë kur duhet bënin të kundërtën. Ka ndodhur kjo dhe gjatë lançit, ka ndodhur dhe më vonë, dhe kanë paguar pasojat. Prandaj jam këtu, së bashku me shumë shok të tjerë, duke bërë shaka edhe me këta që nga kanë ardhur në Korça, duke i thënë që
Nuk jeni ju të korgja si vendos një radhën se kur do flasin këta e që kanë pak gjak nga Kolonja, me Nikon e kisha fjallën. Po dëshëroj të them që kam ardhur këtu sot të jem në krah doktorit Ilias, për të thënë se ka shumë arsye që sot ai të kthehet nga Korça që e mori në Kolonjën që i takon. Se mori! Dhe ka shumë kolonjarë tjerë që i kanë borxhe, në kuptimin më të mirë të fjalës, jo vetëm, pa diskutim, unë bëj pjesë, që i kanë borxhe, dhe sa të kenë jetë, do përpiqen t'ja kthejnë atë bukë dhe ujë që ne kemi pirë në këto anë. Por, dëshëroj t'i rikthem edhe njerë, arsyes që na ka mbledhur gjithëve bashkë sot, arsye e cila na rifton të ripohojmë veten. Nuk shkon Aliu tek Mali, por Mali te Aliu. Jo, e thash në të kundërt. Kështu duan të na thonë ata që kemi përballë. Ne ju themi thjesht, miqësisht, vllazërisht, nuk është vendi juaj të na dilni përballë or vlezër të smajtës që ftoni djathët të votojnë për ju. Hapni rrugë. Kjo është një zonë që ka një histori të vetën, ka një komunitet e cila votën e ka ndarë, jo sot, por jetë e motë, e ka votuar Partinë Socialiste kur ajo ka qenë në opozitë, e jo sot që është në pushtet. Dhe me që ra fjala tek pushteti, vërtet, Ben Malua ka lënë punë të mira, por Partia Socialiste dhe Koalicioni kanë borxhe shumë këtu në Kolonjë. E di që ka socialistë që janë goxhat mërzitur, që janë pa ujë, këta doja o thotë kryeministri, live jemi ne? Live, qartë. Unë nuk vi këtu më për të bërë fushat në qofë se së fillojnë punimet për ujësjelësin e Ersekës. Dhe ka djemë dhe vajza që duan më shumë shpres, që duan edhe më shumë pun. E ne jemi këtu, me peshen e borgjit. Prandaj, të gjithë dhe sot, juftoj të votojmë. Jo thjesht, Ilian si doktorin e mirë që vjen nga Korça për të rikthyer në familjen e vetë, se këtu e ka shpinë. Por sepse të gjithë bashkë duhet të apohojmë dhe ripohojmë atë histori që na bën bashkë ne të majtëve. Pa dallim, Parti Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim e të gjithë ata që kanë votuar dhe votojnë për të majtën. Ju falenderoj. Tani pandi neve me thonë të drejtën se kemi ftuar të bëj fushat, se ato i kemi bërë vetë. Po ujësielësin me siguri që do të bëjmë. Edhe vjen as vjen pandi, ujësielësin do të bëjmë. Përshëndetje gjithve, spari si nëngryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste, unë jam shumë krenar që ne këtu kemi një deputete shumë nderuar, një ndër deputetet më të mira që ka Partia Socialiste, Arta Daden. Dhe më vjen mirë që ka xhelozime ndërmjet Pandit dhe Artës, po sigurisht që këtë e fiton Arta. Nesër është një ditë e shënuar për ju dhe më lejoni t'ju uroj gjithëve gëzuar 72 vjetorin e çlirimit të kësaj zone, e cila ka në vetvete vlera më të mira për kontributin që ka dhënë në atë luftë historike për ne shqiptarët. Po një gjë do doja ta ndaja sot me ju. Ka bërë shumë habi në fakt, por nuk kam pas dyshime. Është e habitshme për gjithë demokratët e kësaj zone se si Luli dhe Saliu janë bërë si diversant dhe kanë ardhur këtu në Kolonjë fshehur në xhaketën e gondukës. Se si mund përfundonte Luli dhe Saliu kaq keq që të vinin në Ersek fshehur poshtë xhaketës së Partisë Agrare dhe poshtë një kandidati i cili edhe ai ka vardhur si diversant si Luli dhe Saliu, këtë gjë nuk e kuptoja dot kurrë, por sigurisht
Ky është degradimi ku ka përfunduar Partia Demokratike. Por ajo që duhet i them kolonjarve është mos u gënjeni nga këtë lloj kandidatësh, të cilët janë keq përdorur nga Luli, Saliu dhe Goni. Të tre bashkë për gënjur kolonjarët dhe për ta kthyer dhe për të kërkuar për ta kthyer kolonjën në një shqip të vogël. Nuk gënjehet kolonja. Kështu që më 20 nëntor, një muaj pas festës çlirimit, ne të jemi gjithë bashku të mbështesim një kandidat si Ilia Stefo, i cili mbart në vetvete vlerat më të mira të kësaj zone kaq nderuar në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit gjithëve, urime Ilias për detyrën e re. Sa herë që mblidhemi në këtë shesh, ajo që mbije në sy, përveç numrit të madh të kolonjarëve, të leskoviçarëve, të banorëve të Ersekës dhe të gjithë fshatrave përreth, që mblidhen, më bën përshtypje qytetaria juaj, si në ditë mira dhe në ditë vështira. Para pak javësh, ju ishit po kaq shumë, ishit po kaq qytetarë, për të përcjell djalin tuaj, ish kryetarin e bashkisë Arben Malo. Dhe ju jeni po ka qytetar sot, në ditë të gëzuara, si kjo e sotmja, kur ky shesh është kthyer në një kuvend, në një kuvend për të vendosur për bashkinë e re, për të vendosur për punët e qytetit, për të vendosur për emrin e kryebashkiakut edhe për gjithë programin ton të transformimit të Ersekës, Leskovikut edhe të gjithë kolonjës. Kur je këtu në Ersekë është kollaj të bësh fjalime. Mjafton të hapësh disa faqe të historisë të kësaj treve dhe frymëzohesh për të folur. Për të folur bukur për atë çka kolonja i ka dhënë Korçës edhe gjithë Shqipërisë. Po në fakt ne jemi të vetëdijshëm për misionin tonë. Misioni ynë i qeverisë shqiptare me bashkinë në krah është që të shkruajmë faqen tonë në historinë e kolonjës, të shkruajmë faqet e së sotmes edhe të së nesërmes, të japim kolonjarëve krenarinë dhe dinjitetin, jo vetëm për të shkuarën, por dhe për atë që jetojnë sot dhe që ndërtojnë për të gëzuar brezat nesër. Rruga e bukur që lidh kolonjën me Korçën dhe me gjithë Shqipërinë më shpejt edhe me më shumë standardë, dhe që po ecën me shumë shpejtësi, do të mbaroj shumë shpejt, ja u garantojmë. Në fakt, sa herë që kaloj, mendoj se nuk është rruga që lidh thjesht edhe vetëm më shpejt kolonjën me Korçën dhe me Shqiprinë, po është rruga që duhet lidh Korçën edhe gjithë Shqiprinë me kolonjën, për të ardhur më shpejt në kolonjë, sepse çdo shqiptar ka shumë për të mësuar këtu, te qytetaria juaj, te historia juaj, te vlerat tuaja që ju i mbani për sëri të gjalla, sot e kësaj ditë dhe unë për këtë ju përgëzoj. Ne jemi të vetëdijshëm që jo gjithë kolonja, Leskoviku, dhe gjithë fshatrat përreth, janë po kaq të bukur sa ky shesh. Ky shesh i rikonstruktuar si pjesë e programit tonë të transformimit, të rilindjes urbane. Por ky shesh, me shkëlqimin që po merë, me dritën që ka, ditën dhe natën, është këtu për të na treguar ne edhe ju modelin, se si duam të bëjmë çdo rrugë, çdo shesh, çdo rrugit, në çdo fshat, në çdo qytet të kolonjës, në Leskovik dhe në gjithë fshatrat të nesërmen. Se si duam dhe kush është rruga jonë drejt qyteteve transformuara, drejt fshatrave me infrastrukturë dhe me standard, drejt një jetese në fund më të mirë për gjithë qytetarët, banorët e qytetit dhe të fshatit. Jemi të vetëdijshëm se jo thjesht edhe vetëm programi ynë për sheshe, rrugë, shkolla, rrugica, fshatrat bukur, qendra fshatrash, është i mjaftueshëm. Ne duam që përveç infrastrukturës, të japim kolonjarëve dhe dinjitet përmes shërbimeve. Shërbime më të mira dhe një jetë komunitare më të mirë. Kjo është arsyeja pse pranuam me shumë kënaqësi
një propozim që erdhi nga ju, jo thjeshtë edhe vetëm nga Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Alianca jon, por në fakt nga qytetarët, se nuk zgjodhëm thjesht një prej nesh, prej antarëve të partisë, por zgjodhëm qytetarin që u propozua edhe u mbështet nga ju. Dhe sot, para se t'ja u prezantojmë, kemi ardhur t'ju themi faleminderit. Faleminderit që i dhatë në kohën e dur bashkisë së Kolonjës atë që i duhet, njeriu në shërbimit, një kirurg i cili ditë shërbej dhe që ka zbuluar kënaqësinë tek puna për të tjerët, tek puna për njerëzit në nevojë dhe njerëzit me probleme. Kjo është ajo që na duhet sot në Shqipërinë tonë të bukur. Na duhet me shpejtësi ta rindërtojmë atë, ta rilindim, të ndërtojmë rrugët, sheshet, parqet, shkollat, por na duhet të japim edhe shërbimin dinjitos qytetarëve tanë. Ilia Stevo ka punuar, si që njini më mirë se ne, këtu në Kolonjë. Ka punuar si doktor, si mjek, kirurg, dhe pastaj vazhdoi shërbimin e tij në spitalin që i shërben Kolonjës, Leskovikut, Devollit, Pogradecit dhe Korçës, pra në spitalin rajonal të Korçës, për të rikthyer këtu me të njëjtin përkushtim, përsëri në shërbim të njerëzve, por me më shumë përgjegjësi edhe me më shumë punë në bashkinë e qytetit. Faleminderit për Ilia Stefon. Do ta mbështesim si propozimin tuaj. Do punojmë për krah për të realizuar ambicien, vizionin, programin e ti që ta artoj dhe ta shkruaj së bashku me qytetarët e Kolonjës. Ilia Stefo është dëshmia që i tregon jo vetëm aleancës tonë, por në fakt edhe kundështarëve tanë, se nuk është e vërtet ajo që Partia Demokratike ka thënë kur vendosi të të rriqet nga kandidimi me një kandidaturë këtu. Në Kolonjë nuk gjejmë dot intelektual. Dëshmia është Ilia Stefo edhe shumë bura dhe gratë të tjerë, të cilët janë të denjë, kanë qytetarinë, kanë intelektualizmin, të shërbejnë për Kolonjën dhe të jenë model për gjithë Shqipërinë. Ashtu si në histori, Kolonja ka edhe sot të gjithë potencialin dhe kapacitetet të jetë pjesë e vlerave më të mira që ne po ndërtojmë me mbështetjen tuaj. Faleminderit, urime, suksese. Ftoj kryebashkiakun e arshëm Ilia Stefo. I nderuar kryeministri i Shqipërisë, të nderuar deputet, të dashur miq, qytetarë të Ersekës, Leskovikut dhe të gjithë Kolonjës. Në takimin tim të parë me antarësinë e PS-së dhe qytetarë të Ersekës, takova mësuesit e mi. Unë ja dedikoj pikërisht atyre pasionin për të shërbyer. Mësuesve që në shembullin e kolonjarëve që bën historinë, na mësuan se nuk ka qëllim më fisnik dhe kënaqësi më të madhe në jetë se sa puna në shërbim të njerëzve, qytetit dhe vendit. Kam shërbyer si mjek për 30 vite. Tani jam në garë për të drejtuar bashkinë e Kolonjës. Ka një të përbashkët ndërmjet këtyre dy detyrave, shërbimi dhe përkushtimi ndaj njerëzve. Këto dy ditë të fundit nuk mund të afshej kënaqësinë që më ka falur mbështetja e kolonjarëve, leskoviqarëve, socialistëve, miqve, kolegve, shokve të mi të vjetër e të rinj që më përkrahen kaq fort kandidaturën time. U them me bindje se kjo mbështetje është motivimi më i madh për të shërbyer të gjithëve pa dallim. Sfida ime në krye të bashkisë është përballja me problemet dhe zgjidhja e tyre, përmirësimi i jetës së përditshme të çdo kolonjari në qytet apo në fshat. Rizgjimi i vlerave, traditave, ekonomisë të kësaj zone të mrekullueshme që nuk i mungojnë potencialet.
Un kam një ambicie të qartë për Kolonjën. Për qytete më miqësore me njerëzit, me hapësira publike ku fëmijët, të rinjt, të moshuarit gjejnë veten e tyre. Për fshatra që përmes punës ka përzejnë varfërinë dhe jetojnë me dinjitet. Për shërbime publike që kërkojnë më shumë përkushtim se sa fonde për të arritur një standard të merituar. Për projekte zhvillimi që gjenerojnë punësim, ekonomi lokale, mirëqenie dhe të ardhme për banorët. Me mbështetjen e kryeministrit Edi Rama, partisë më të madhe në vend, Partisë Socialiste, Lëvizje Socialiste për Integrim dhe alatëve tan, jam i sigurt që vizioni im do të kthehet në realitet të prekshëm për Kolonjën. Si në gjithë Shqipërinë dhe këtu në Kolonjën tonë, ndihet tashmë fryma e transformimit. Arben Malo, miku im, miku ynë i ndjerë, u nda nga ne në valën e punëve të filluara me përkushtim. Jemi pjesë e prioriteteve të zhvillimit të qeverisë shqiptare, por kemi ende probleme për të zgjidhur. Miqtë e mi, me këtë mbështetje, me këtë entuziazëm, me ju të gjithë, fitoria nisi në dorë është e sigurt për të filluar punën. Për të filluar punën çdo ditë, pa u lodhur, me përkushtim, për të bërë më të mirën Ersekën, Leskovikun, Çlirimin, Mollasin, Qendrën Ersek, Navosel, Qendrën Leskovik, Barmashin. E gjitha kjo në shërbim të njerëzve. Dhe njerë, faleminderit. Tani kam derin të ftoj kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama, me të cilën mendoj se do realizojmë projektet për Kolonjën. Përshëndetje gjithëve. Në radhë parë do ju kërkoja që këtu sot të mbanim një minutë heshtje për mikun ton Arben Malo, kryetari i bashkisë që bëri një punë të admirueshme në përpjekjen për rilindjen e Kolonjës dhe që u nda krejt papritur nga jeta. I paruar qoftë kujtimin tim. Dhe kështu rrethanat e deshën që ne të rikthehemi këtu për një zgjedhje të parakoshme, duke qenë të sigurt që pasi kemi bërë një proces komunikimi dhe konsultimi jo vetëm me partit e koalicionit, por dhe me komunitetet në të gjithë bashkin e re të Kolonjës, Ilia Stefo është njeri i dur për të vazhduar në drejtimin e dur dhe për të ecur së bashku me ju drejt objektivit të transformimit rinjësor të kësaj bashkie,
duke bërë për këtë bashki, gjatë këti mandati që nisi me Arbenin, dhe përfundoi me Ilian, më shumë se që është bërë në 20 e kusur vitet marrë së bashku. Kur u takuam aty përpara se të vinim këtu në shesh, Pandi tha, Ilia e ka filluar mirë, njësoj si ti tha kur u bërë kryetar bashkie me xhaket kuqe. Dhe unë besoj që nëse Pandit kuqe e shef, por nëse ajo s'është kuqe, se kuptohet. Unë besoj se ne sot jemi në kushtet kur mund vim dhe mund kërkojmë me kokën lartë mbështetjen e gjithë këtij komuniteti, pasi jemi të bindur që pavarësisht vështirësive të mëdha, problemeve të mëdha që ende kërkojnë zgjidhje, halleve dhe sakrificave, ky komunitet e ka shumë të qartë që në këto 3 vite qeveria dhe kjo shumicë i ka hapur rrugë një procesi të jashtëzakonshëm, historik, transformimit të vendit, duke bërë reforma rrinjësore, cilat të tjerë përpara nesh asë nuk i menduan, jo më të merrnin kurajon dhe t'i bënin. Reforma të mëdha për të vendosur bazën e një shteti normal dhe dinjitos të Shqipërisë. Reforma të mëdha që duan kohën e tyre, që nuk janë festa, nuk janë shëtitje, janë operacionet dhimshme, shpesh shoqërohen me ilaçet hidhura, por janë të domosdoshme për t'i dhënë të gjithë atyre që këtu janë më të rinj, fëmijëve të kolonjës dhe fëmijëve të gjithë Shqipërisë, një Shqipëri të gjeneratës tjetër që të mos jetë Shqipëria që trashëguam për shkak të mungesës reformave, për shkak të keqeverisjes, për shkak të mungesës shtetit. Dhe paralelisht, jam i bindur që edhe ky kantier që Arbeni nuk mundi ta shitet përfunduar dhe që do të përfundoj me Ilian, nuk është se zgjidh problemet e papunësisë apo zgjidh problemet e varfërisë. Por ama, ky kantier, kjo hapësirë e madhe publike e transformuar rrënjësisht, u jep të gjithëve mesazhin e qartë se një epokë e re ka filluar, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe këtu, pran shpive tuaja, dhe se me përfundimin e kësaj hapsire të transformuar në një qëndër dinjitoze, për një qytet me histori dhe me tradita, për një zonë ku pa dyshim mund të zhvillohet më tutje turizmi, të tjera kantiere do të shtrihen deri në fshatin më të largët. Ama, ky është modeli, dhe këtu bëhet dedallimi nga modeli dëshpërues i të shkuarës te ky model plot shpresë i të ardhmes. Unë nuk dua që të zgjatem, sepse e tha dhe Arta, e tha dhe Klajda, e tha dhe Pandi, edhe Niko dhe të gjithë me radhë, nuk është një moment tipik fushate për entuziazëm, por është një fushat e detyruar nga një tragedi njerëzore
që askush nga ne nuk e priste. Dhe për këtë arsye unë besoj shumë që kjo është një fushatë që nuk kërkon shumë fjalë, padyshim kërkon shumë komunikim me të gjithë për të përfituar nga ky rast, për të shpjeguar gjëra që kanë nevojë për shpjegim, për të transmetuar informacione dhe argumenta që kanë nevojë transmetohen lidhur me çfarë është bërë, çfarë po bëhet, çfarë do të bëhet më tutje në tërsi për vendin tonë dhe në veçanti për kolonjën. Dhe unë besoj që është një fushat që për hir jo thjesht të detyrimit për të zgjedhur një kryetar bashkie, por edhe të respektit për një punë të nisur që duhet vazhdoj këtë herë. Kolonjarët nuk duhet ndahen në këtej dhe andej, në tanët e në tyre, në majtas e djathas, me gjithë se këtu edhe djathas të majt ka, por duhet bashkohen në një votim ku vota në radhë parë duhet jetë shprehje e respektit për një punë të nisur. Dhe patjetër edhe e bindjes se vetëm duke kaluar stafeta brenda kësaj familje politike, puna e nisur mund të vazhdojë dhe mund të përfundojë. Nuk mund. Dhe kjo është e vërteta. Nuk mund dot të vazhdojë projekti ynë, as në gjithë Shqipërinë, as në Kolonjë, duke ndruar dorë. Për një arsye shumë thjeshtë, sepse ne jemi të ndarë jo në të majtë në djathë, ne jemi të ndarë në dy botë ndryshme, jemi të ndarë në dy rrugë që janë krejtësisht ndryshme, dhe se cila është bota e tyre, se cila është rruga e tyre, nuk ka nevojë të flasim ne, ktheni kokën dhe e keni aty 8 e 20 vjetë për para. Se kush është bota dhe rruga jonë, s'ka nevojë ta ktheni kokën mbrapa, mjafton të shikoni përpara jush dhe kudo ndihet era e një ndryshimi që vjen ditë pas dite, hap pas hapi, me shumë vështirësi, me sakrifica, me probleme, por kush është mësuar ta ndërtoj jetën në familjen e tij me punë ndeshme, e di që frutet e punës ndeshme nuk vijnë sa hapen mbyllësyt. Frutet e punës ndeshme nuk vijnë duke pritur, duke ndënjur, apo thjesht duke ardhur mëngjesi tjetër. Frutet e punës ndeshme duan mund dhe duan kohë. Duan sakrifica dhe duan durim. E njëjta gjë vlen edhe për punën që ne po bëjmë për bërë më në fund shtet në këtë vend dhe për t'i dhënë të gjithë njerëzve mundësinë e një shpresë dhe mundësinë e një shansi të vërtetë. Prandaj fjala ime e fundit është shumë e thjeshtë. Kur të vi dita e zgjedhjeve në 20 nëntor, ju duhet keni bërë punën tuaj si miq të Arbenit, si miq të Ilias, si pjestar të kësaj familjet madhe të të majtës, si qytetar dhe si fqinj të fqinjve tuaj, për të quar në kutinë e votimit qëtë gjithë. Jo sa më shumë, po qëtë gjithë. Qëtë gjithë ata që gdhien dhe ngrysen këtu
dhe që prej kaq shumë vitesh kanë pritur një ditë kur dikush dhe disa të mendojnë për fëmijët e tyre. Për fëmijët e njerëzve që jetojnë këtu. Kur dikush dhe disa të mos e konsiderojnë kolonjën thjesht një rezervuar votash dhe të mos shfaqen këtu vetëm kur është rradha për të marrë votat, e as mos e braktisin si një xhep falso, pasi ky vend i ka dhënë kaq shumë historisë së atë dheut ton, se është një nga pikat e gravitetit kësa historia. Dhe pikërisht sepse sot, më në fund, ka për kolonjën një mundësi reale, një tjetër njeri që merë një stafet në një rrugë në tërprej për gjysëm, dhe një skuadër, njerëzish në Tiranë, që duan që realisht kjo bashki e re të bëhet vendi i shpresës dhe i mundësive për njerëzit që jetojnë këtu, të gjithë duhet të votojnë për Ilija Stefan. Nuk është të herë thjesht një vot për një kandidat, mes dy kandidatëve. Është një vot për kolonjën, është një vot për familjen tuaj, është një vot për fëmijën tuaj, është një vot për të marrë hak për 20 e kusur vite që këtu nuk vuri njeri një gur dhe për quar për para projekte që ne kemi njësu së bashku, rrugën që lidh kolonjën me Korçën dhe Korçën me kolonjën, Ujësjellësin e me radhë të gjitha dhe projekte që unë ju siguroj me kurajo, me sakrifica, me punë, me durim, do t'i japin fund njëre për gjithmonë një historie që duke e pas fund me rënimi dhe dëshpërimi. Shumë faleminderit.